Mirë se erdhët në pjesën e dytë. Sot e kem plan që ta hub edhe tregerin, po si pe shihni janë shumë deformume, kështu që më duhet me shku deri në Podujevë. E kem gjetë një. Ja pra pas një orë e gjysë mbrrim Podujevë, edhe po e prejmë këtë tregerin këtu. Pak e kem zor, tjerat e vjetra që lek. Që e qëtu në Podujevë, patëm nevoj më ardhë për me marrë tregerin edhe aubën. Kështu që, më vazhdoj. Kjo është do me thonë auba e re, që to që qash e kish pas pak nrëdh, sa mujtë e ja bona me çekiç, edhe do të me këtë rast, për ndryshe ish gjendje të rregullt. Ta nesër do ta bojmë me letër grysë dhe me bo hazër për me ly. Kështu që na ndiqni për më shumë, nesër vazhdon, ditë e re në fake re.